Immobile, s'paku me deklarata publike. S'jam shumë i sigurt. Jo 100% kushtë. Jo të gjithë. Jo të gjithë të gjithë. Jo. Kull për veriun, kull kush nuk u çu më onë, ja zik çka jetu bo. Ja, nacionalizmi është nivel të na, më falni. Po, problemi është që po shihet që problemet tona me nacionalizma nuk zgjidhen. Sepse shikoje ti tash për shembull konfiguracionin e forcave politike. Një president do të me qenë i pranueshëm edhe për pakicat, edhe për pakicën serbe. Ka unë të i vetë një kush. S'është i vetë kërkush. Ka së e vesin njëni tjetrin halin. Po, s'është të i vetë kërkush. Fatime, sistemi kosovar e kërkon që ata me participu në pushtet. Apo do një integrim? Apo do një integrim serbe? Se kanë Në sistemin, dëshmu që janë Fatima, apo do një integrim në sistem serbe të Kosovës? Atëherë duhet me u marrë edhe mendimin e tyne. Apo? E kush është i vetë? Kërkush hiq. Kush është i vetë aleancën? Kërkush hiq. Kush është i vetë LDK-n edhe LDK-n Albini suspendoj. Si se e pyetin E edhe qiti pe lojë, e shfajsojnë në thelb. Tha s'u mjaftoni ju, vini që aty ku jeni. Tash luftën e ka teun e luftës e ka me PDK-n. Edhe me PDK-n e ka me qëllim të mshef, detonizimit, shkatërimin total. Edhe të saj, edhe krijimin e një autokracie, një autokracie zgjedhore, si në Shqipëni, do më kryesisht si në Shqipëni, që me zgjedh një president që shi konvenon një kryeministri tip modelit Albin, që është një Begaj, që shke ai? Bajram Begaj. Që është një Bajram Begaj që të betohen.